Prezenca e atletëve dhe rus dhe bielorus në lojrat olimpike të këtij viti është gjithë një çështje dhe më nxehtë në Francë, të sankcionuar nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar pas operacionit special të Rusisë në Ukrainë. Sportistët nuk lejohet të përdorin simbolet kombëtare në ngjarjet ndërkombëtare. Në të njëjtën linjë është edhe kryebashkiaka e Parisit Anne Hidalgo, e cila shpreson që këto atletë të ndalohet të marrin pjesë në turneun e verës. Personalisht do të preferoja që atletët rus të mos vinin. Unë mendoj se presidenti rus është një diktator që kërcënon Europën në tërsi dhe po bën luftë kundër Ukrainës, duke u mohuar atyre të drejtën për të ekzistuar si popull dhe si kom. Dhe do të jetë shumë e vështirë për t'i parë madje edhe në flamurin neutral. Flaka olimpike do qëndroj brënda bashkisë e Parisit natën e 14 korrikut, kur Franca feston ditën e Bastiljes, para lojrave verore. Më 14 korrik, flaka mbëri në Paris, do të fle këtu dhe jemi shumë krenar për këtë. Ne po shqyrtojmë se ku saktësisht do e vendosim para se të filloj rrugëtimin në për Paris. Lojrat olimpike të Parisit do të mbahen nga 26 korriku deri më 11 gusht.